pas shpërthimit të depozitës së bombulës së gazit me 5000 litra gaz që shkaktoi 7 persona të plagosur. Inspektorati Shtetëror Teknik dhe Industrial bllokoi pikën e karburantit në aksin rrugor Lezhë-Milot. Sipas Inspektoratit Shtetëror Teknik dhe Industrial, pas verifikimeve të kryera nga grupi i punës rezulton se kjo pikë nuk i plotëson kushtet e sigurisë dhe do të operohet edhe me sanksione të tjera që parashikon ligji. Inspektorati Shtetëror Teknik Industrial është në vijim të inspektimit dhe të rekomandimeve të grupit të punës të ngritur që me datë 24 në vijim të avarisë së ndodhur në stacionin e karburantit dhe të ngjarjes së ndodhur po në këtë stacion karburanti dhe do vazhdojmë me procedurat në lidhje me sanksione me gjop dhe me bllokim të aktivitetit për shkak të cënimit të sigurisë dhe të kushteve teknike në këtë stacion karburanti. Në ngjarjen e ndodhur mbrëmjen e 24 gushtit, ku shpërtheu depozita me 5000 litra gaz, mbetën të plagosur 7 persona, mes tyre 2 të mitur, 5 dhe 2 vjeç. Nga shpërthimi i fuqishëm u dëmtuan dhe u dogjën disa automjete që ndodheshin të parkuara. Sipas policisë, shkaku i shpërthimit ishte një defekt teknik në sistemin e gazit.